Në gatishmëri mbrëmë qëndruan edhe policet kujdestorë në stacionin policor në Gjakovë. Nga aty thanë se janë marrë të gjitha masat e nevojshme për të qenë në shërbim të qytetarëve. Ilmi Agaj, Toger dhe udhëheqës ndërrimit në stacionin policor tha se situata në qytetin e Gjakovë sa i përket sigurisë ka qenë qetë. Sa i përket policisë, jemi të punuar me kapacitet plot, policia është të punuar sipas planit operativ, çështë i përgatitur për sigurinë e qytetarëve në këtë vitrinë, në këtë manifestim. Uroj gjithë vetë shkojnë mirë, deri me tani nuk kem pas ndaj të lashe, nuk ka rase të raportume, një aksident trafiku ka qenë pak më herët te ora 6 diku atje, po tjetër nëse shkan rregull. Aga gjithashtu, tha se policia e Kosovës do të jetë në gjendje gatishmërie me planet e veta operative dhe gjatë ditëve në vijim, pasi ka organizime të ndryshme festive, sidomos me datat 1, 2 dhe 3 janar.